Faleminderit, zoti kryeministër. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje të gjithëve. Më lejoni që ta nis këtë prezantim me disa nga raportet dhe vlerësimet e institucioneve ndërkombëtare për sektorin e arsimit në Shqipëri. Së pari do të ndalesh tek raporti më i fundit i Bankës Botërore i muajit shtator, i cili e vlerëson Shqipërinë si një ndër 10 vendet me përmirësimin më të madh në arsim dhe në shëndetësi. Në vlerësimin që është bërë midis 174 vendeve nga e gjithë bota. Dhe ndërkohë do të theksoja edhe testin PISA. Shqipëria në vitet e fundit ka patur rritje në krahasim edhe me vendet e rajonit, po dhe me shumë vende të tjera europiane. Pse i përmenda që në fillim këto dy raporte? Jo për të thënë që ne jemi të kënaqur me çfarë kemi bërë në sektorin e arsimit. Përkundrazi, madje ne jemi shumë të ndërgjegjshëm që kemi shumë punë për të bërë, kemi akoma probleme për të adresuar dhe jemi maksimalisht angazhuar për ta bërë këtë, por i përmenda për të thënë që jemi në rrugën e duhur. Dhe është shumë e rëndësishme sepse këto raporte janë jo thjesht inkurajuese, por janë edhe shumë sfiduese për të ecur përpara, për të thelluar akoma më shumë këto reforma që kemi nisur në këto vite. Dhe prandaj edhe në buxhetin e vitit 2021, pavarësisht goditjeve që ka marrë ekonomia shqiptare për shkak edhe të tërmetit të 26 nëntorit, por edhe për shkak të pandemisë, dy goditje të një pasnjëshme, megjithatë me buxhetin e 2021-shit për sektorin e arsimit, ne i përmbahemi të gjitha objektivave që kemi vendosur dhe po ashtu reflektojmë edhe masat e marra për të përballuar këto situata të fatkeqësive natyrore. Konkretisht, buxheti i vitit 2021 ka një rritje të konsiderueshme nga 41.1 miliard në vitin 2013, po ta krahasojmë rritjen në gjithë këto vite, ne tashmë kemi 75.8 miliard lek të akorduara vetëm të destinuara pra për arsimin. Po të bëjmë një llogari me përqindjen e produktit të brendshëm brut, sepse ky është gjithmonë treguesi që vërteton apo më saktë themi tregon angazhimet e një qeverie për sektorin e arsimit. Këtë vit, pra në vitin 2021, për herë të parë kjo përqindje do të jetë 4.51. 4.51% e produktit të brendshëm bruto. Natyrisht duke përfshirë këtu rritjen e pagave dhe buxhetin e rindërtimit, pra buxhetin për shkollat që janë të dëmtuara nga tërmeti. Rritja e pagave është në fakt një nga lajmet më të mira që sjell ky buxhet, nuk është hera e parë, ju e dini, edhe në vitin 2017, edhe në vitin 2019, ne jemi konsistent në premtimin ton për të rritur pagat e mësuesve dhe gjithë punonjësve të sektorit arsimor, por sidomos sot që po përballemi me këtë pandemi dhe mësuesit pas mjekve dhe infermierve janë heronjtë e ditës, sepse po punojnë çdo ditë pranë rrezikut, po punojnë me një përkushtim maksimal dhe unë jam e bindur që 15% që parashikon buxheti i vitit 2021 është pak për përkushtimin, për sakrificën që ata po tregojnë këto ditë. Dua ta theksoj edhe një herë, pra në vitin 2017 paga e mësuesve është rritur me 10%, më pas në 2019 me 6% dhe në vitin 2021 15%. Po të bëjmë një krahasim sa ka qenë paga në vitin 2013, paga e një punonjësi arsimor, mesatarisht le të themi, dhe sa është sot, duket ndjeshëm rritja. Po t'i referohemi pagës mesatare mujore neto, nga 26.137 në vitin 2013, sot, pra në vitin 2021, paga do t'jetë 57.451. Ndërsa, po t'i referohemi pagës bruto, nga 60.000, për afërsisht, paga bruto bëhet 74.000. Një nga arritjet më të mëdha
në sistemin ton arsimor është portali mësues për Shqipërinë, i cili është vlerësuar maksimalisht madje edhe nga Këshilli i Evropës dhe është sugjeruar si një model shumë pozitiv edhe për vendet e tjera të rajonit. Portali siguron jo vetëm transparencë dhe efikasitet, por sidomos meritokraci në punësimin e mësuesve. Ju e mbani mend shumë mirë se si funksiononte për punësimin e mësuesve, o miqësia, o ndërhyrja e ndonjë deputeti, aq më keq akoma rrëshveti, sot të gjithë janë të ndërgjegjshëm dhe vetë mësuesit, madje që student janë të ndërgjegjshëm që nëse nuk janë pjesë e portalit, është e pamundur që një mësues të punësohet sot në sistemin arsimor. Kemi një tabelë e cila tregon numrin në rritje të punonjësve të sektorit arsimor sipas portalit nga viti 2014 deri në vitin, pra deri në këtë vit shkollor 2020-2021, ka ardhur gjithmonë në rritje, çka tregon që portali funksionon më së miri dhe rezultatet ne i shohim çdo ditë edhe në rritjen e cilësisë së mësimdhënies, sepse kjo është arsyeja, meritokracia këtë sjell cilësi në mësimdhënie. Natyrisht, bashkë edhe me trajnimet e mësuesve që vazhdojnë dhe që janë tashmë në një program të hartuar më së miri nëpërmjet Agjencisë së Sigurimit të Cilësisë Arsimit Parauniversitar, por po ashtu edhe me projektin më të fundit Shkolla e Drejtorëve, e cila dhe kjo gjithashtu po funksionon më së miri për të garantuar që ata mësues që përzgjidhen për të drejtuar shkolla të jenë trajnuar dhe të jenë jo thjesht mësues profesionist, por të jenë edhe menaxher të mirë në shkollat tona. Një tjetër politik e cila është mirë pritur shumë nga gjitha familjet shqiptare është tekstet falas tashmë nga viti në vit duke e zgjeruar gamën e përfituesve. Në fillim, Kjo politik përfshiu vetëm nxënësit e arsimit fillor nga klasa e parë në të katërt, pastaj u shtua klasa e pestë dhe këtë vit kemi parashikuar me buxhetin e ri që të përfshihet edhe klasa e 6 dhe e 7, me qëllimin që deri në fund vitin tjetër të përfshijmë edhe klasat e 8 dhe të 9, pra për të përfshirë të gjithë ciklin e arsimit bazë. Numri i përfituesve është 250.000 nxënës. Këtu përfshihen jo vetëm pra nxënësit e klasave nga e para në të 7, por edhe të gjithë ata nxënës që vijnë nga kategori të veçanta, pra ose familje me ndihmë ekonomike apo 12 kategori të tjera, të cilat janë të përcaktuara qartë jo vetëm për nxënësit e arsimit bazë, por edhe të arsimit të mesëm. Edhe këtu grafiku tregon qartë se si është rritur numri i nxënësve që përfitojnë nga politika e teksteve shkollore falas nga viti 2013 deri në vitin shkollor 2020-2021. Po t'i referohemi mësuesve ndihmës. Në fakt, kjo është një risi që vitet e fundit, po të shikoni në vitin 2013, ne nuk kemi patur asnjë mësues ndihmës për nxënësit me aftësi ndryshe, ndërkohë që nga viti në vit e kemi, jo vetëm që e kemi rritur numrin, po kemi rritur dhe cilësinë e shërbimit ndaj kësaj kategorie të veçantë. Tashmë mësuesi i arsimit special, pra mësuesi ndihmës, është edhe pjesë e profesioneve të rregulluara, ka filluar licencimi i tyre, janë licencuar 20 të parët, të cilët natyrisht kanë prioritet për sa i takon punësimit, dhe qëllimi ynë është që nga viti në vit të rritet numri i mësuesve ndihmës që i shërbejnë nxënësve me kategori të veçanta. Deri tani kemi arritur në treguesin një mësues për 4 nxënës me aftësi ndryshe. Po t'i referohemi një tjetër elementi të rëndësishëm, që është pikërisht shërbimi psikosocial. Shërbimi psikosocial gjithashtu në vitin 2013, kur ne erdhëm në pushtet,
kishim vetëm psikolog dhe numri ishte shumë i kufizuar, ndërkohë që sot, jo vetëm që është rritur numri i punonjësve të shërbimit psikosocial në shkolla, por dhe këtu trajnimet e vazhdueshme që bëhen, si nga Ministria e Arsimit Sportit të Rinis, si nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë së Arsimit Parauniversitar, por po ashtu dhe nga partnerët tanë zhvillimor, të cilët unë gjej rastin që t'i falenderoj, sepse edhe në këtë situatë të pandemisë na janë gjendur me një mbështetje maksimale edhe për programe të ndryshme të trajnimit, por sidomos për sa i takon mjeteve, materialeve për përballimin e situatës së pandemisë, duke filluar që nga maska, disinfektant, termometra, por po ashtu edhe tableta digjitale. Përsa i takon mësuesve psikosocial, lajmi i mirë është që numri i tyre do të rritet. Aktualisht, tani që flasim, po zhvillohen konkurset në të gjithë vendin, në të gjitha zyrat arsimore dhe drejtorit rajonale të arsimit parauniversitar, për dyfishimin e numrit të punonjësve psikosocial. Është shumë e rëndësishme që sidomos pas tërmetit dhe Covidit dhe nxënësit, po edhe mësuesit për shkak të situatave stresante, për shkak të problematikave, po dhe fenomeneve të ndryshme siç është bulizmi apo dhuna në përshkolla, rritja e numrit të punonjësve psikosocial do të sjellë një shërbim dhe është pritur maksimalisht mirë edhe nga nxënësit, edhe nga mësuesit, por edhe nga prindrit. Së shpejti pra në të gjitha shkollat tona në sistemin ton parauniversitar, ne do të kemi 600 punonjës dhe psikolog dhe punonjës social. Përsa i takon investimeve në infrastrukturë, tashmë e dim që procesi i rindërtimit parashikon ndërtimin e 155 shkollave të reja, jo vetëm me buxhet nga, domethënë jo vetëm nga buxheti i shtetit, po dhe donator të ndryshëm apo nga Bashkia e Tiranës në tre qarqe të vendit, në Tiranë, në Lezhë dhe në Durrës. Së shpejti deri në datën 26 nëntor përfundojnë 12 shkolla, të cilat po inaugurohen nga dita në ditë, ndërkohë që deri në fund të vitit, pra deri në muajin dhjetor, parashikon 28 shkolla të përfunduara. Po t'i referohemi arsimit të lartë. Pakti për universitetin mbetet një prioritet i pa diskutushëm për qeverin shqiptare dhe për Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinis. E theksoj dhe njëherë që pavarësisht problematikave nga tërmeti apo nga pandemia, ne i qëndrojmë një të gjitha angazhimeve që kemi marrë për paktin me universitetin. Kjo i referohet jo vetëm punësimit të ekselentëve në institucionet tona, qoftë në shërbimin civil apo jashtë tij, dhe konkretisht kemi 845 nxënës ekselent që janë punësuar gjatë vitit të kaluar dhe që çdo vit do të punësohen në administratën tonë. Po kështu kemi programin kombëtar të praktikave të punësimit, që siç e dini, deri në 1000 student fillimisht lidhin një kontratë për praktik 3 mujore në institucionet tona, dhe nga këta çdo vit 200 të rinj dhe të reja fitojnë një kontratë pune një vjeçare. Ne do të vazhdojmë çdo vit sepse ka rezultuar shumë pozitive dhe është mirëpritur jashtëzakonisht mirë nga studentët dhe nga të diplomuarit tanë. Pa tjetër, bursat janë një element shumë i rëndësishëm i paktit për universitetin, bursat edhe për studentët ekselent, por natyrisht edhe për studentët që vinë nga kategoritë të veçanta, nga familjet në nevoj, e kështu me radhë. Numri i këtyre bursave dhe buxheti në dispozicion të bursave është rritur nga viti në vit, po kështu edhe përsa i takon fondit të ekselencës, ky fond duhet të theksoj që është katërfishuar nga viti 2013, e deri më sot. Kur erdhëm në vitin 2013 në pushtet, e gjetëm vetëm 50 milion lek, ndërkohë që sot fondi i ekselencës është 200 milion lek në dispozicion pra të studentëve ekselent. Po kështu dhe me bibliotekën digjitale kemi avancuar,
Nëse doni mund t'i referohem edhe shifrave, kemi deri më sot të hapura 30.128 sesione, ndërkohë që 89.668 janë kërkim dhe me një shikueshmëri 60.253. Edhe përsa i takon infrastrukturës në për universitete dhe sidomos përsa i takon konvikteve të studentve, ne tashmë kemi 3 konvikte të rikonstruktuara me kushte standarde bashkohore, përkatësi Shkodra, Vlora dhe Korça, të cilat janë rikonstruktuar me buxhetin e shtetit, ndërkohë që kemi dhe 2 konvikte të tjera, ai i Elbasanit dhe i Gjirokastrës, të cilat janë rikonstruktuar me fonde nga donatorët. Nëse më lejoni, unë mund të them diçka edhe përsa i takon masave që ne kemi marrë si ministri, përsa i takon përballimit të situatës së Covidit që në fillim të vitit të ri shkollor. Vendimi për të hapur shkollat, natyrisht ishte një vendim jo i lehtë, por ne për të marrë këtë vendim u konsultuam edhe me eksperiencat më të mira europiane, me vendet fqinje, po ashtu u zhvilluan takime online me ekspert edhe ndërkombëtar, po ashtu takime edhe me ekspert të shëndetësisë në vend apo të sektorit arsimit, u zhvillua një sondazh me 120 mësues, nxënës dhe prindër, nga të cilët 86% ishin pro hapjes së shkollave dhe zhvillimit të mësimit në bangat e shkollës, ndërkohë që u bë dhe një analizë holësishme e situatës në shkollat tona, ashtu si kurse dhe kapaciteteve njerëzore, pra stafit mësimor në shkollat tona. Dhe u arrit në përfundimin, u hartuan skenarët, aktualisht kemi 3 skenar të cilët i kemi gati, si që dini, sepse ja u kemi bërë të njohur dhe erat të tjera, kemi skenarin e parë që është mësimi në bangat e shkollës, skenari i dytë është mësimi i përzierë, dhe skenari i tretë është mësimi në distancë, mësimi online. Ne aktualisht jemi në skenarin e parë, pra mësimi që zhvillohet në bangat e shkollës. U hartua një udhëzues për të gjitha shkollat që në fillim të këtij viti shkollor, ku ishin të përcaktuara qartë rregullat, të gjitha masat, gjithçka që duhet zbatojnë punonjësit e institucioneve arsimore, ndërkohë dhe protokolli i Ministrisë së Shëndetësisë zbatohet me përpikmëri në të gjitha shkollat tona. Ne kemi një rrjet shumë të mirë koordinimi në çdo shkollë ku bëhet raportimi i situatës në fund të çdo dite dhe në korale. Pra ne çdo ditë e dim sa mësues janë të infektuar apo sa nxënës janë të infektuar në çdo shkollë, në çdo zonë të vendit. Unë që nga dita e parë e fillimit vitit ri shkollor kam qenë në terren duke parë nga afër edhe vjushmërinë e procesit mësimor, por sidomos si zbatohen masat anti-Covid. Dhe ju siguroj, sepse shpeshheri kam bërë dhe vizita të palajmëruara, pikrisht për të parë realitetin, sepse është e qartë që kur vjen ministrja për vizitë apo një drejtues tjetër, predispozita dhe angazhimi i mësuesve dhe nxënësve është më i madh, por kam bërë vizita të befasishme pikërisht për të parë realitetin në shkollat tona dhe rezulton që ndërgjegjësimi i nxënësve dhe i mësuesve është maksimal. Shpesh herë madje e kam thënë që nxënësit janë më të mbrojtur aty brenda ambienteve të shkollës se sa kur dalin, kur luajnë poshtë pallatit apo kur shkojnë në dyqan apo nëpër ambiente të tjera, sepse vërtet ju garantoj që ndërgjegjësimi dhe angazhimi i të gjitha ekipeve tona atje është maksimal për të respektuar këto masa dhe për të raportuar çdo rast, për të raportuar me përgjegjësi maksimale nëse një mësues apo një nxënës paraqet shenja, duhet bëj tamponin, karantinohet e kështu me radhë. Kemi patur vetëm disa raste ku për shkak të numrit
pak më të rritur të rasteve të infektimit të mësuesve apo të nëzënsve, na është dashur ta mbyllim shkollën vetëm për të bërë disinfektimin, por ajo mas kryesore që kemi marrë ne që në fillim të këtij viti shkollor, ka qenë pikërisht miratimi i një vendimi të Këshillit Ministrave për 1000 mësues shtesë në sistem, në mënyrë që të përballojmë çdo nevojë që krijohet nga mungesa e një apo disa mësuesve në çdo shkollë. Natyrisht këtë numër prej 1000 mësuesish shtesë ne e kemi shpërndar në të gjithë vendin sipas zyrave arsimore dhe e përditësojmë, do të thonë e ndryshojmë sipas problematikave, sepse në disa zyra arsimore, në disa bashki janë zona të kuqe, le të themi, pra ka më shumë infektime dhe çka do të thotë që ne reagojmë, rrisim numrin e mësuesve shtesë në ato zona, ndërkohë që ka disa zona, ka disa bashki që numri infektimeve është shumë i vogël, edhe pak nga këta mësues që ne kemi vënë në dispozicion shfrytëzohen, sepse nevojat mbulohen me mësuesit që janë aktualisht në sistemin tonë. Edhe këta mësues shtesë ne i marrim nga portali Mësues për Shqipërinë, sepse është shumë e rëndësishme që jo thjesht të zëvendësohet mësimi, po mësimi të bëhet me cilësi dhe vjueshmëria e procesit mësimor tjetë normal. Një tjetër element shumë i rëndësishëm që ne kemi jemi investuar dhe po punojmë fort, sidomos në këtë situatë, është shpërndarja e tabletave digjitale në të gjitha shkollat, sidomos aty ku ka klasa kolektive. Për fat të keq, klasat kolektive janë akoma një realitet në sistemin tonë arsimor, pavarësisht përmirësimeve dhe pavarësisht uljes së numrit të nxënësve që mësojnë në klasa kolektive nga viti në vit, fal reformave, fal politikave tona. Konkretisht gjetëm 45.000 nxënës në vitin 2013 që mësonin në klasa kolektive dhe sot kemi përgjysmimin e tyre. Por fatkeqësisht janë akoma realitet dhe ne jemi të angazhuar fort që ta luftojmë këtë fenomen dhe sa më shpejt të mos kemi nxënës në klasave kolektive, por për sa kohë këto janë akoma realitet, ne jemi të ndërgjegjshëm që vështirësitë e tyre janë shumë më të mëdha se sa vështirësitë e nxënësve në klasat normale. Prandaj ne kemi garantuar nëpërmjet edhe donatorëve, siç e përmenda pak më parë, tableta digjitale për këta nxënës, jo vetëm për situatën nëse mësimi do të bëhet online, por edhe në kushte normale. Sepse ne i kemi marrë të gjitha masat që dhe nëse do të kalojmë në mësimin e përzier apo në mësimin online, procesi mësimor të vazhdoj. Dhe e para gjë që kemi bërë është kanali i dedikuar RTS Shkolla. Si që dini, ky filloi 2 ditë pas izolimit në muajin mars, pra me njerë pas mbylljes, pas 2 ditësh, ne filluam transmitimin e lëndve, të gjitha orve mësimore në programin e dedikuar RTS Shkolla, por tashmë këtë vit, ne kemi dhe një marveshje me kanalin, me televizionin shqiptar, pikërisht jo vetëm që mësimi të vazhdoj çdo ditë, dhe gjithnjë e më shumë cilësor, por ne marrëveshjen me RTS Shkollën e kemi edhe për situatë normale. Pra ky kanal do të vazhdoj tjetë aty edhe për tej pandemisë, me programe të ndryshme, argëtuese, me programe kreative për fëmijët, pikërisht për të rritur cilësin e arsimit, në mënyrë që nëzënsit edhe t'i përforcojnë më shumë një urit e tyre. Përveç kanalit RTS Shkolla, ne kemi lidur një marveshje dhe me platformën online akademi.al, ku edhe këtu sot digitalizimi është një element shumë i rëndësishëm në gjithë sektorët, por edhe në sektorin e arsimit. Janë trajnuar tashmë 1200 mësues në të gjithë Shqipërinë, ndërkohë që regjistrimi në platformë vazhdon çdo ditë, pjesa më e madhe e mësuesve janë regjistruar, po ashtu edhe e nxënësve, janë krijuar klasat virtuale e kështu me radhë, pra paralelisht po punohet që në çdo lloj situate ne jemi të përgatitur.
Këto janë disa nga masat, edhe një herë unë e theksoj që ne jemi çdo ditë në territor, ne jemi çdo ditë në komunikim të vazhdueshëm me drejtuesit e zyrave arsimore, me drejtuesit e drejtorive rajonale të arsimit parauniversitar, pikërisht për të garantuar që mësimi të vazhdoj normalisht në radhë të parë, që të jemi të kujdesshëm për shëndetin e nxënësve dhe të mësuesve, nëpërmjet atij sistemi që thash në bashkëpunim shumë të ngushtë edhe me institucionet tona shëndetësore, por edhe për të garantuar cilësinë e arsimit. Dhe ndërkohë e fundit fare dhe ndjes nëse u zgjata, sepse një pjesë e çështjeve mund të dalin edhe gjatë pyetjeve tuaja, por desha të them dy fjalë edhe për sa i takon mësimit online në arsimin e lartë në universitetet tona. Edhe ky ishte një vendim jo i lehtë, por Komiteti Ekspertëve sugjeroi që universitetet dhe sidomos konviktet e universiteteve mund të jenë vatra të ndryshme infeksioni, që do të thotë që studentët që vinë nga rrethe të ndryshme mund të marrin virusin në Tiranë dhe mund ta çojnë ato zona që mund të jenë deri tani jo shumë të prekura. Pra nuk po ndalem në këto detaje sepse Komiteti Ekspertëve e ka bërë më së të qartë dhe ky nuk ishte vendim i vështirë, por ajo për cilën un jam e kënaqur është që universiteti tona janë të përgatitura për ta përballuar këtë situatë, sepse edhe para fillimit të vitit të ri akademik, unë kam zhvilluar takime të shpeshta me rektorët e universiteteve, pikërisht për masat e marra në këtë situatë. Dhe ajo që ka ne kishim rënd akord dhe që ja u kemi bërë dhe publike, ishte që mësimi do të bëjë i përzier, pra leksione do të bëheshin online, me qënëse dhe numri i studentve që e frekuentojnë është më i madh, ndërsa seminaret do të bëheshin në prezencë fizike në për auditore. Por, dinamika e situatës e solli që mësimi të bëhet vetëm online në të gjitha universitetet tona dhe universitetet janë të pregatitura përsa i takon pjesës teknologjike, përsa i takon programeve dhe unë i mirë kuptoj studentët të cilët natyrisht nuk ishin të kënaqur ditët e para, është më se normale, e kam thënë dhe unë po tisha studente, nuk do doja ta bëja mësimin nga shtëpia, po do doja tisha në auditoret e universiteteve, po kjo është një sakrificë që ne duhet ta bëjmë që të gjithë pikërisht për të mirën e përbashkët, për të frenuar përhapjen e virusit. Dhe e theksoj dhe një herë nga dita në ditë, situata në universitete përmirësohet për sa i takon edhe rritjes së numrit të studentëve që frekuentojnë, pra po normalizohet, le të themi, sepse dhe universitetet e kanë një eksperiencë të parë nga pandemia gjatë muajve mars, pra gjatë semestrit të dytë të vitit të kaluar akademik, por sot ato janë akoma më të përgatitura sepse tani nuk ishte më e papritur siç ishte në mars. Unë shpresoj që të gjithë pra ti respektojmë sa më shumë rregullat dhe kjo është shumë e rëndësishme jo vetëm në sistemin parauniversitar, po për të gjithë qytetarët në mënyrë që ti rikthehemi sa më shpejt normalitetit që dëshirojmë. Një apel në çdo dalje e shfrytëzoj për të bërë thirrje që të gjithëve që të respektojmë masat në mënyrë që dhe në sistemin ton arsimor të rikthehemi sa më shpejt normalitetit. Faleminderit.